Këtë djelë të krishterët ortodoks kujtojnë etërit e sinodit të par ekumenik që umblodh në Nikea të Azisë Vogël në vitin 325 nga perandori Konstantin i Madh, i cili ishte me origjinë nga Iliria. Në të morën pjesë 318 episkop dhe etër të shenjtë të kishës, sinodi umblodh për të mbrojtur besimin e drejtë e të vërtet nga mësimet e gabuara heretike të Asiosit, një prift nga Aleksandria e Egjiptit. Ariosi kishte nxjerrë disa mësime që ishin në kundërshtim me mësimet e Ungjillit të Shenjtë dhe të traditës së shenjtë të kishës. Ai kishte shkaktuar përçarje në unitetin e kishës në lidhje me Zotin Krisht, personin e dytë të triadës së shenjtë. Etërit e shenjtë që morën pjesë në këtë sinod të drejtuar e të frymëzuar nga Shpirti i Shenjtë, duke pasur të njëjtën frymë, të njëjtin mendim, të njëjtin besim, hartuan simbolin e besimit dhe shpjeguan dogmën e Trinisë së Shenjtë, që është një dhe e pandar. Krishti është biri perëndis dhe shpëtimtari i botës, në personin e ti gjendet njëkohësisht në mënyrë të pandërprerë dhe të papërzier dhe natyra njerëzorja dhe natyra ynore. Perikopeja e ungjilli që lezohet në kish sot porosit besimtarës që këtë të vërtet të madhe të kishës tua transmetojnë edhe të tjerve, është përgjësi e të krishterve, që pishtarin e ndezur të besimit që buron nga Zoti i ngjallur dhe që u trashgua brez pas brezi para 2000 vjetësh nga apostuj dhe etërit e shenjtë të kishës të mund të transmetohet brezave të ardhshëm.